dashur, unë ju përshëndes edhe një herë tjetër. Kam mbritur më një herë te këndi i kuzhinës, sepse sugjerimi i sotëm jo vetëm do të na ambëlsoj, por do ta bëj besoj ditën tuaj, familjarët tuaj më të gëzuar. Mirë se të gjeta. Mirë se erdhe. E kuptova që është ambëlsirë të pash bananën. Nuk gabojmë. Nuk bëftej bananën. Sot unë kam menduar të demonstroj një kek me banane. Nuk është kek i tërë, po janë 12 kek, ndoshta... Me porcione të ndara, pra. Është kjo lloj tepsisë që na bëri. Kishin bërë vulkanin. Vulkanin, bra. Që ishte fantastik. Kështu që ndoshta kjo recetë mundet të na bëj, ose jo 12 copë, dhe mundohem që të... që dalin në mënyrë profesionale, që të dalin 12 copë, po gjithsesi është kek që vë bëj për herë të parë. Edhe që i ke për herë të parë? Mund, të kekën më pëlqeu një recetë dhe po bëj për herë të parë. Do thot që do shpalosësh të gjithë pasionin tënd, dashurinë tënde dhe do bësh gjithë shumë. Paka shumë procedura është si keku me karrotë, që unë ne kemi bërë bashkë. E kemi bërë bashkë, ha? Vetëm se ndryshon banania, vend karrotës dhe janë ca ingredientë më pak, nuk ka asnjë gjë. Dhe mendoj që të prezantoj me produktet. Me një herë, po pse jo? Atëherë kam një kupë gjysmë miell. Pra, unë kam këto masat. Po. Kjo është një kupë. Dhe gjysmë pjesë tjetër kjo. Kështu që anvisa në shtëpi mund të përdorin, unë do ta jap edhe ta fishuar me miligram. Apo me gram. Atëherë kemi miellin, kemi gjalpin e shkrirë, sheqerin. Unë nuk dua ta bëj shumë të ëmbël dhe kjo është jashtë recete, kam marr sheqer kaf dhe sheqer të bardhë. Këto dyja mund të zëvendësohen me sheqer blur. Pra mbetet alternative sheqeri. Ne kemi zgjedhur këto. Un kam zgjedhur për arsye se sheqeri kaf është më pak i ëmbël. E qartë. Se i bardhi. Atëherë një lugë baking soda. Soda pjekës, një lugë sot, shumë pak kryp. Kjo është cinnamon, gjeja që është. Kanel. Kanel, e pra. Dhe kjo është kanel, dhe kjo është shtesë që unë kam menduar të tja pak një gjyrë. Pra, e fute atë talentin të në brënda për ndryshuar. Dhe vanilja. Vanilja që në e pas të paruar, ka shumë e ke përdorur. Pa bu. Për këtë recetë do përdorë 3 banane, të cilat unë 2 gjysë i kam shtypur, dhe këtë gjysë më tjetër, dhe shëtë të atë demonstroj, nuk është në nëjë që di e mesme. E bëm dhe një punë, që në fillin, duke prezentuar banane, i bëm gati. Bërë pak përgatitje, se duhet bëjtë sa përgatitje, kam fyre dhe vezet. Atëre, fillojmë me... Sheqerin e bardhë. Sheqerin e bardhë dhe kafë do t'i jedhim... Të dyja për një herësh. Ok. Tu besoj se do t'i jetë rreth 220 gram sheqer, këtë dyja, kështu që anvisat mund t'a bashkojnë sheqerin plur me një të tërë. Dhe rafi me vezet. Ok, pas kësaj përzirë, shtojmë bananën. Të gjithë njerësh. Ta shfrytëzojmë të gjithë bananën. Dhe përfundojmë me gjalpin. Që e kemi të shkrirë. Gjalpi vitam. Vitam pa tjetër, s'ka së të ndonë ndryshë, ja ku i kemi së bashku edhe me produktet e tjerë nga VEX, që të shto tit në ndimojnë, bëjmë gatime fantastike, duhet thëmë, dhe vërdet të falenderojmë. Para prakisht, unë kam ndezur furin në 180 gradë, dhe kam lyër me pak gjallë. Ja, të gjitha hapsira, e kësa i tapë e shumë interesante. Kjo nuk është kineza? Për që se ti preferon këto. Kineze, kam prekem me të reseje. Po, tama. Dhe, përfundojmë
me një lugë çaj, e cila është kjo. Vanilja, jo vanilje, me dashur lëng. Ekstrakt vanilje. Ja. Unë do t'isht edhe pak se më pëlqen. Një gjysëm. Tam që kjo vanilje, lëng, edhe po e shtuam pak dozën, nuk përshpun. Okej, okay, lëmë janë masën e lëngët dhe fillojmë me mielli. Masa that. Ta s'ka pun pun, mjell... ndare në kategori. Soda. Soda e pjekës. Kripa. Pak kryp. Dhe kamela. Dhe kjo që është opcionale. Por që gjithmonë një e paromë në bëllësira dhe kamela. Unë për edhe vetëm për të ndryshuar kalorin. Okej. Okay. Tanë dhe e përzim. I përzim gjitha bashkë. Pra është nevojshme sa duket dhe masa e tha të përzihet mirë, apo jo? Bëhet e një tranqë. Atëherë nuk e përzim do të masa e lëngët. Ato deficitet. Edhim të thatëm në të lëngët. E është normale, ka plot aroma për të ndjerin të keku. Te zdua të përzim më shumë, të thush një pse. Pse? Po, sa më shumë të përzijesh, në forcohet keku. Në e qartë. Atere, okay. Një lukë të lutem. Një apo e ke? Me anë kësaj tjetëra, së do mbushim këto kupat. Besoj se një lukë do... Do në e mbaroj punën. Më fiks, më zbova. Atëre... Fix. Fix, pa. Më fix e kash, nuk mund të bëjë. Fix të ora. Të ora, s'ka së në ndryshë. Atëre, nuk mbetë gjë tjetër, 20-25 minuta dhe shofim gjatë mas 20 minuta. Me 180 grad. 180 grad. Shkojmë. Sobën e kemi të ngrotë. Jo, kam ndezur për para. Po, pra, kështu isha atere... në jetët të presim, apo jo? Një kafe... Të voskët. Kështu të mes, maybe. 20 minuta kemi ko. A, po, pra, dhe 5 minuta, baby. Okej. Okay. Shikohemi mas 20 minutash. A shifë të kekun se s'po duroj do të më. 23 minuta ka kalu. Unë e pashke 20 minutëshi. Aha. Po... Do të edhe pak. Më dhe pak. Tanë të 23-shi? Êshtë gati, mos më ndo 2 herë titi. Vetëm mos ta u dish që ta shijojmë se ç'duhet. Gati. Oho. Të nevojitet kjo, besa. Ma nevojitet kjo, më nevojitet një pirun. Ja dhe pirun. Një për vete, një për ty. Keku i shën ka një mre kullit, duke të shikon. Oj nëne, oj nëne. Gjoxha ke ka ardhur mirë, të shfryr, ka prapë në gjëra. Shqeqer plurë është kë? Pakës për thyrë. Synin. Ekzekutim. I but apo jo, duket. Wow, shifë si e ka marrë kolorin. Kjo është efekti i kanelës, më duket, a? Se në momentin e parë nuk ta jep të përshtypje, ndërsa tani... Kam ngelur pa fjalë.
Edhe u zdua të flas fare me thënë të drejtën tani. Jam shumë e zënë. Dhe ëmbël. Perfekt. Zip.